Në këtë moment, ndërsa ju dëgjoni këto fjalë, ekziston një objekt i ndërtuar nga duart e njeriut që qëndron i heshtur në sipërfaqen e hënës. Një makinë e krijuar nga inxhinierët më të mirë amerikan, e lëshuar me një raketë më të fuqishme se çdo armë bërthamore, e parkuar atje në vitin 1972. Dhe askush nuk ka shkuar ta vizitojë që atëherë. 54 vjet. Më shumë se gjysma e një shekulli. Gjatë kësaj kohe, ne kemi ndërtuar stacione hapësinore, kemi dërguar robot në Mars, kemi fotografuar vrima të zeza në skajin e universit, por në hënë, heshtje absolute. Dhe kjo nuk është për shkak se e kemi harruar, është për shkak se dikush ka vendosur që ne nuk duhet të kthehemi. Quhem Eugene Cernan. Ky emër ndoshta nuk ju thot asgjë, por unë jam njeriu i fundit që ka ecur në hënë. Data ishte 11 vjetor 1972. Ora ishte 5:32 minuta dhe 20 sekonda, ora e Greenwichit. Kur hyra në modulin lunar për herë të fundit, pash prapa dhe thash diçka që askush nuk e kuptoi plotësisht atëherë. Thash se po largoheshim nga Taurus Littrow ashtu siç kishim ardhur, dhe se do të ktheheshim me paqe dhe shpresë për të gjithë njerëzimin. Por pastaj shtova diçka të çuditshme. Thash se sfida e Amerikës së nesërme ka përcaktuar fatin e njeriut të nesërm. Çfarë doja të them me këtë? Çfarë sfide? Çfarë fati? NASA më kërkoi të mos elaboroja kurrë, dhe unë nuk e bëra. Deri në vitin 1996, kur në një intervistë private, pothuajse në fund të jetës sime, thash se dikush duhet të di të vërtetën, por edhe atëherë fjalët e mia u redaktuan nga arkivat zyrtare. Le të kthehemi prapa për një moment. Programi Apollo nuk ishte thjesht një projekt shkencor. Ishte lufta më e madhe teknologjike që njerëzimi kishte ndërmarrë ndonjëherë. Në vitin 1961, presidenti John Fitzgerald Kennedy qëndroi para Kongresit dhe deklaroi se Amerika do të dërgonte një njeri në hënë dhe do ta kthente atë të gjallë para fundit të dekadës. Kjo nuk ishte një premtim i thjeshtë. Ishte një deklaratë lufte kundër ligjeve të fizikës, kundër kohës, kundër vetë realitetit. Në atë moment, Amerika nuk kishte as teknologjinë, as njohuritë, as përvojën për ta bërë këtë, por kishte diçka më të fuqishme, vullnetin absolut për ta realizuar. Buxheti i programit Apollo arriti në 4,5 miliard dollar në vit në kulmin e tij. Kjo ishte rreth 4% e buxhetit federal të Shteteve të Bashkuara. Për ta kuptuar këtë në terma modern, do të ishte ekuivalente me rreth 150 miliard dollar në vit sot, çdo vit, për 8 vjet rresht. Gjithsej, programi Apollo kushtoi 125 miliard dollar në para të sotme, dhe rezultati? Dimbëvjet njerëz ecën në hënë. 6 mision të suksesshëm, 382 kg shkëmbinjsh lunar, dhe pastaj befas, asgjë. Zero. Heshtje. Por këtu është pjesa që askush nuk e diskuton. Kur programi Apollo u ndal, buxheti i NASA nuk u zvoglua në mënyrë proporcionale. Në fakt, NASA vazhdoi të merrte miliarda dollar çdo vit, por prioritetet ndryshuan. Në vend që të ndërtonim raketa për hënën, filluam të ndërtonim anije hapësinore për të orbituar tokën. Në vend që të eksploronim sipërfaqen lunare, filluam të ndërtonim stacione hapësinore në orbitën e ulët toksore. Ishte sigur dikush kishte vendosur një kufi të padukshëm. Ju mund të shkoni deri këtu, por jo më larg. Dhe ky kufi ishte saktësisht 360.000 kilometra larg tokës, distanca deri në hënë. Imagjinoni për një moment se jeni një arkitekt që ka ndërtuar shtëpinë më të bukur në botë. Keni shpenzuar gjithçka që kishit, keni punuar ditë e natë për vite me radhë. Dhe në fund, kur shtëpia është gati, ju thjesht largoheni dhe nuk ktheheni kurrë. Nuk e shisni, nuk e jepni me qira, nuk e vizitoni as për të parë si është. Thjesht e lini atje, të braktisur, ndërsa ju ndërtoni kasole të vogla në oborin tuaj. A do të kishte kjo kuptim? Natyrisht që jo, por kjo është saktësisht ajo që bëri NASA me hënën. Në vitin 1973, NASA kishte plane konkrete për Apollo 20. Raketa Saturn V ishte gati. Astronautët ishin trajnuar. Vendi i uljes ishte zgjedhur. Kraterin Tycho, një nga formacionet më interesante në sipërfaqen lunare.
Por në mars të atij viti, administratori i NASA, James Fletcher, mori një telefonat nga shtëpia e bardhë. Biseda zgjati 18 minuta. Kur u mbyll telefoni, Fletcher thirri një mbledhje emergjente me drejtuesit e programit Apollo. Ajo që u tha në atë mbledhje nuk është regjistruar kurrë zyrtarisht, por 3 ditë më vonë, NASA njoftoi se Apollo 20 ishte anuluar. Arsyeja zyrtare? Kursime buxhetore. Por këtu është detaj që askush nuk e përmend. Anulimi i Apollo 20 kurseu vetëm $800 milion. Ndërkohë, në të njëjtin vit, NASA shpenzoi $1 miliard e 200 milion për programin e anijes hapësinore, një projekt që ende nuk ishte fluturuar. Le të shqyrtojmë matematikën këtu. Një mision Apollo kushtonte rreth $1 miliard e 400 milion. Një fluturim i anijes hapësinore kushtonte rreth $1 miliard e 500 milion. Pothuajse e njëjta shumë. Por anija hapësinore shkonte vetëm në orbitën e ulët toksore, rreth 400 kilometra lart. Apollo shkonte në hënë, 360 mili kilometra lart. Nëse do të ishte vetëm çështje parash, do të kishte më shumë kuptim të vazhdoje me Apollo. Por dikush vendosi ndryshe. Dhe ky dikush nuk ishte një kontabilist. Në arkivat e bibliotekës prezidenciale Nixon, ekziston një dokument i klasifikuar deri në vitin 1999. Titulli i tij është Memorandum i vendimit të sigurisë kombëtare 117. Ky dokument u deklasifikua pjesërisht, por seksionet më kritike mbeten të redaktuara. Ajo që mund të lexojmë tregon se në shkurt të vitit 1972, 2 muaj para Apollo 11, Këshilli i Sigurisë Kombëtare mbajti një mbledhje të jashtëzakonshme. Tema ishte rreziqet e mundshme të eksplorimit të mëtejshëm lunar, jo përfitimet, rreziqet. Pjesët e deklasifikuara përmendin shqetësime të pasgjidhura dhe nevoja për rivlerësim të plotë të objektivave. Por çfarë shqetësimesh? Çfarë objektivash? Këto fjalë janë të zeza në dokument. Ekziston një teori që qarkullon në qarqet e brendshme të NASA që quhet hipoteza e pragut. Sipas kësaj teorie, ekziston një distancë specifike nga toka përtej së cilës diçka ndryshon. Jo fizikisht, por në mënyrë që ne ende nuk e kuptojmë plotësisht. Astronautët e Apollo raportuan përvojë të çuditshme. Edgar Mitchell, piloti i modulit lunar të Apollo 14, përshkroi një ndjenjë të ndërgjegjes së zgjeruar gjatë udhëtimit të kthimit. Thoshte se ndjeu një lidhje me universin që ishte aq e fuqishme sa e ndryshoi plotësisht mënyrën se si e shihte realitetin. Pas kthimit, ai themeloi Institutin e Shkencave Noetike për të studiuar fenomene të tilla. Por kur u pyet nëse NASA e kishte pyetur ndonjëherë për këtë përvojë, ai tha se po, por pastaj i kërkuan të mos fliste më për të publikisht. James Irwin, piloti i modulit lunar të Apollo 15, pati një përvojë edhe më të çuditshme. Gjatë ecjes së tij të dytë në sipërfaqen lunare, ai raportoi se pa diçka që nuk mund ta shpjegonte. Në transmetimin audio mund të dëgjohet zëri i tij duke thënë: "Kontroll, kam një anomali vizuale në sektorin 315. Kontrolli i misionit ju përgjigj. Kopjuam Jim, a mund ta poshkruani?" Pastaj erdhi një heshtje gjatë, 10 sekonda. Në komunikimin hapësinor, 10 sekonda është një përjetësi. Kur Irwin foli përsëri, zëri i tij ishte i ndryshuar. Tha: "Negativ kontroll, ishte vetëm një reflektim." Por në intervistat e mëvonshme, Irwin nuk foli kurrë për atë moment. Kur gazetarët e pyetën, ai thjesht ndryshoi temën. Këtu është një fakt që shumë pak njerëz e dinë. Të gjithë astronautët e Apollo ju nënshtruan vlerësimeve psikologjike intensive pas kthimit. Kjo ishte standarde, por ajo që nuk ishte standarde ishte se këto vlerësime vazhduan për vite. Disa astronautë raportuan se u intervistuan nga psikologë të NASA deri në fund të viteve 80, më shumë se një dekadë pas misioneve të tyre. Çfarë po kërkonte NASA? Çfarë po monitoronte? Dokumentet zyrtare thonë se ishte mbështetje e vazhdueshme për shëndetin mendor. Por pse vetëm astronautët e Apollo? Pse jo astronautët e Gemini? Pse jo astronautët e mëvonshëm të anijes hapësinore? Le të flasim për diçka që quhet sëmundja lunare. Ky është një term teknik për një problem shumë real që astronautët e Apollo përjetuan. Pluhuri lunar, i cili është jashtëzakonisht i imët dhe impret në nivel mikroskopik, hyri në modulin lunar dhe shkaktoi probleme të frymëmarrjes. Astronautët përshkruan një erë të çuditshme, si pluhur baruti i djegur.
Disa zhvilluan simptomat e ngjashme me alergjit, por këtu është pjesa interesante. Analiza e plurit lunar që u kthye në tokë tregoi se ai kishte veti që nuk korespondonin me asnjë material toksor. Nuk ishte vetëm çështje e përbërjes kimike, ishte mënyra se si vepronte. Pluhuri lunar ka një ngarkesë elektrostatike jashtëzakonisht të lartë. Ngjitet në çdo sipërfaqe, depërton në çdo të qarë dhe, sipas disa raporteve të klasifikuara, ka efekte biologjike që ende nuk janë kuptuar plotësisht. Në vitin 1988, një shkencëtar i NASA me emrin Gary Lofgren po studionte mostrat lunare në qendrën hapësinore Johnson në Houston. Ai zbuloi diçka të pazakontë në një nga mostrat e Apollo 11. Në një intervistë të rrallë, ai tha se kishte gjetur struktura që nuk duhet të ekzistonin në një mjedis pa jetë. Kur u pyet të elaboronte, ai tha se nuk mund të fliste më për këtë. Një javë më vonë, ai u transferua në një departament tjetër. Mostra specifike që ai po studionte u rivendos në magazin dhe nuk është studiuar publikisht që atëherë. Tani, unë e di saktësisht se çfarë po mendoni. Po mendoni se kjo t'ingëllon si teori konspirative. Po mendoni se ka një shpjegim të thjeshtë, racional për të gjitha këto. Dhe keni të drejtë të jeni skeptik. Skepticizmi është baza e shkencës. Por këtu është problemi. Skepticizmi kërkon gjithashtu që ne të shqyrtojmë provat, dhe provat në këtë rast janë të çuditshme, jo të pamundura, jo të pashpjegueshme. Të çuditshme. Dhe kur diçka është e çuditshme, pyetja e duhur nuk është, a është kjo e vërtet? Pyetja e duhur është, pse askush nuk po e heton këtë? Le të shqyrtojmë një skenar alternativ. Le të themi se arsyeja pse ne nuk kemi kthyer në hën është saktësisht ajo që NASA thot, para dhe prioritete. Kjo do të kishte kuptim nëse buxheti i NASA do të ishte zvogluar dramatikisht pas Apollo. Por nuk u zvogglua. Në vitin 1975, 3 vjet pas Apollo 11, buxheti i NASA ishte ende 3 miliardë 400 milion dollar. Në vitin 1980 ishte 5 miliardë 400 milion dollar. Në vitin 1990 ishte 12 miliardë 400 milion dollar. Parat ishin atje. Por prioritetet kishin ndryshuar. Dhe kur prioritetet ndryshojnë kaq dramatikisht, pa një shpjegim të qartë, kjo nuk është menaxhim i zakonshëm i projektit. Kjo është diçka tjetër. Në vitin 1984, presidenti Ronald Reagan njoftoi stacionin hapësinor Freedom para rëndësinë e stacionit hapësinor ndërkombëtar. Kostoja e parashikuar ishte 8 miliard dollar. Kostoja përfundimtare ishte 100 miliard dollar. Për një stacion që orbituon 400 km mbi tokën, ndërkohë një bazë lunare, sipas studimeve të NASA të viteve të diet, do të kushtonte rreth 20 miliard dollar. 5 herë më pak, dhe do të na jepte akses në burime që nuk ekzistojnë në tokë, si heliumi 3, një izotop që mund të revolucionarizojë energjinë bërthamore. Por në vend të kësaj, ne zgjodhëm të ndërtojmë një stacion në orbitën toksore. Pse? Ekziston një dokument tjetër interesant në arkivat e NASA. Quhet Raporti i Komisionit të Përbërjes së Ardhshme Hapësinore, i publikuar në vitin 1986. Ky raport, i porositur nga presidenti Reagan, ishte supozuar të përcaktonte drejtimin e programit hapësinor amerikan për 20 vitet e ardhshme. Një nga rekomandimet kryesore ishte kthimi në hën dhe themelimi i një baze të përhershme. Raporti argumentonte se kjo ishte hapi logjik tjetër në eksplorimin hapësinor. Por kur raporti u prezantua në Kongres, rekomandimi lunar u hoq nga plani përfundimtar. Në vend të tij, fokusi u zhvendos në Mars, jo në hën, që është 3 ditë larg, Mars, që është 6 muaj larg. Kjo do të ishte sikur të vendosje të ecësh në Australi para se të vizitosh shtëpinë e fëmijët tënd. Le të flasim për teknologjinë. Raketa Saturn V, që na çoi në hën, ishte makina më e fuqishme që njerëzimi kishte ndërtuar ndonjëherë. Lartësia 110 metra. Pesha në nisje 3 milion kilogram. Forca e shtytjes 34 milion newton. Për ta krahasuar, raketa më e fuqishme që përdoret sot, Falcon Heavy e SpaceX, ka një forcë shtytjeje prej 23 milion newtonësh. Më pak se Saturn V. Dhe këtu është pjesa e çuditshme. Dizajnimet origjinale të Saturn V u shkatërruan. Jo u humbën, u shkatërruan.
Në vitin 1974, NASA urdhëroi që të gjitha vizatimet teknike, specifikimet dhe dokumentet e prodhimit të Saturn V të arkivoheshin në një format që nuk mund të riprodhohet lehtësisht. Shumë nga këto dokumente u mikrofilmuan dhe originalet u asgjësuan. Pse do të bëje këtë? Pse do të shkatëroje planet për makinën më të suksesshme që ka ndërtuar ndonjëherë? Përgjigjja zyrtare është se ishte një çështje hapësire magazinimi, por kjo nuk ka kuptim. Në të njëjtin vit, NASA ruajti mijëra faqe dokumentacioni për projekte shumë më pak të rëndësishme. Ruajti çdo vizatim të çdo komponenti të anijes hapësinore. Ruajti çdo raport testimi të çdo motori që kishte ndërtuar ndonjëherë. Por Saturn V, dokumentacioni më kritik u bë praktikisht i paaksesueshëm. Dhe kur, në vitet 1200, NASA filloi të planifikonte programin Artemis për t'u kthyer në Hën, inxhinierët zbuluan se nuk mund të rindërtonin Saturn P edhe sikur të donin. Njohurit ishin humbur. Jo për shkak se teknologjia ishte shumë e vjetër, por për shkak se dikush kishte vendosur që ajo nuk duhej të ruhet. Në vitin 1993, një inxhinier i pensionuar i NASA me emrin Paul Fjeld dha një intervistë për një revistë teknike të vogël. Ai kishte punuar në qendrën hapësinore Marshall në Huntsville, Alabama, gjatë viteve të artë të programit Apollo. Puna e tij ishte të mbikëqyrte prodhimin e motoreve F1, motorët gjigant që fuqizonin fazën e parë të Saturn P. Në atë intervistë, Fjeld tha diçka që u kallua pothuajse pa u vënë re. Tha se në vitin 1973, pak muaj pas anulimit të Apollo 20, ai dhe ekipi i tij morën një urdhër të pazakontë. U kërkua të katalogonin të gjitha mjetet e specializuara që ishin përdorur për të ndërtuar motorët F1. Jo për t'i ruajtur, por për t'i identifikuar për _QUOTE_26_. Fjell tha se kjo ishte e çuditshme, sepse shumë nga këto mjete ishin unike, të ndërtuara posaçërisht për Saturn C dhe kishin kushtuar miliona dollar për t'u zhvilluar. Por urdhri ishte i qartë. Brenda 6 muajve, shumica e këtyre mjeteve u shkridhen ose u shiten si skrap metalik. Kjo nuk ishte një incident i izoluar. Në qendrën hapësinore Kennedy në Florida, linjat e montimit që kishin ndërtuar Saturn C u çmontuan sistematikisht. Në qendrën hapësinore Johnson në Houston, simulatorët që kishin trajnuar astronautët e Apollo u dekontaminuan dhe u rikonvertuan për programe të tjera. Ishte sikur dikush po fshinte çdo gjurmë të infrastrukturës që na kishte çuar në Hën. Jo ngadalë, gjatë dekadave, ashtu siç ndodh normalisht me teknologjinë e vjetruar, po shpejt, sistematikisht, pothuajse me urgjencë. Dhe kur pjesë është pse, përgjigjja është gjithmonë e njëjta. Kursime buxhetore. Por këtu është matematika që nuk funksionon. Kostoja e ruajtjes së këtyre mjeteve dhe dokumenteve do të ishte një fraksion i vogël i kostos së rishpikjes së tyre më vonë. Çdo inxhinier e di këtë. Çdo menaxher projekti e di këtë. Megjithatë, vendimi u mor. Le të shqyrtojmë një moment specifik në kohë. Data është 27 janar 1974. Vendi është zyra ovale e Shtëpisë së Bardhë. Presidenti Richard Nixon takohet me administratorin e NASA James Fletcher dhe këshilltarin e tij për sigurinë kombëtare Henry Kissinger. Takimi zgjat 25 minuta. Nuk ka stenograf, nuk ka shënime zyrtare, por ne e dim se ky takim ndodhi sepse është regjistruar në ditarin e presidentit. Dhe ne e dim se 3 ditë më vonë, NASA lëshoi një memorandum të brendshëm që ndryshoi gjithçka. Titulli i memorandumit ishte Ridrejtimi i prioriteteve të programit hapësinor. Përmbajtja ishte e thjeshtë. Të gjitha burimet do të zhvendoseshin nga eksplorimi i thellë hapësinor në operacionet e orbitës toksore. Arsyeja e dhënë ishte optimizimi i kthimit shkencor për investimin publik. Por në gjuhën e thjeshtë, kjo do të thoshte, ne nuk po shkojmë më në Hën. Ekziston një dukuri në psikologjinë organizative që quhet vendimarrja e detyruar. Kjo ndodh kur një organizat merr një vendim që duket iracional nga jashtë, por që ka kuptim të plot nga brenda për shkak të informacionit që vetëm ata e kanë. Imagjinoni se jeni drejtues i një kompanie farmaceutike. Keni zhvilluar një ilaç që duket premtues. Testet fillestare janë pozitive, investitorët janë të entuziazmuar. Por pastaj, në fazën e tretë të testeve klinike, zbuloni diçka shqetësuese.
Jo diçka që e bën ilaçin të rrezikshëm menjëherë, por diçka që sugjeron se efektet afatgjata mund të jenë problematike. Çfarë bëni? Nëse jeni etik, e ndaloni projektin, por nuk mund t'u thoni investitorëve të vërtetën e plot pa shkaktuar panik. Kështu që thoni se është çështje buxheti. Thoni se prioritetet kanë ndryshuar dhe shpresoni se askush nuk do të hetojë shumë thellë. A është e mundur që diçka e ngjashme ndodhi me programin Apollo? A është e mundur që NASA zbuloi diçka gjatë misioneve lunare që e bëri eksplorimin e mëtejshëm të padëshirueshëm? Jo të pamundur, jo të rrezikshëm. Në mënyrë të menjëhershme, por mjaft shqetësues, sa të justifikonte një ndalim të heshtur. Kjo nuk është teori konspirative. Kjo është një hipoteze bazuar në modelet e vendimarrjes organizative dhe ka precedent historik. Në vitin 1956, ushtria amerikane kreu një seri testesh bërthamore në atollin Bikini. Testet ishin të suksesshme nga pikpamja teknike, por monitorimi i rrezatimit tregoi efekte afatgjata që nuk ishin parashikuar. Programi u ndal, jo menjëherë, por gradualisht, dhe arsyeja publike ishte QOT-40, që ishte e vërtet, por jo historia e plot. Le të kthehemi te shkëmbinjt lunar. 382 kg material u kthye nga hëna gjatë misioneve Apollo. Kjo është një thesar shkencor i paçmuar. Çdo gram tregon diçka për historinë e sistemit diellor, për formimin e hënës, për evolucionin e tokës. Por këtu është detaj interesant. Nga këto 382 kg, vetëm 155 kg janë studiuar ndonjëherë publikisht. Pjesa tjetër, 127 kg, mbetet në magazin në qendrën hapësinore Johnson, e vulosur në kontejner me atmosferë të kontrolluar. Pse? Përgjigjja ziftare është se këto mostra poruen për gjeneratat e ardhshme të shkencëtarëve, që do të kenë teknologji më të mira për t'i analizuar. Kjo ka kuptim. Por pse disa mostra specifike nuk janë prekur kurrë? Pse disa kontejner kanë shënime që thonë kërkohet autorizimi nivelit 3 për akses? Në vitin 1918, një gjeolog me emrin Adriana Ocampo, që punonte për NASA, kërkoi akses në një mostër specifike nga Apollo 11. Mostra ishte një copë bazalti nga deti i qetësisë, zona ku Neil Armstrong dhe Buzz Aldrin kishin ulur. Ocampo donte ta studionte sepse kishte karakteristika të pazakonta në fotografitë preliminare. Ngjyra ishte pak më e errët se mostrat e tjera dhe dukej se kishte një shkëlqim të lehtë metalik. Kërkesa e saj u refuzua. Arsyeja e vënë ishte se mostra ishte e rezervuar për studime të ardhshme me prioritet të lartë. Ocampo pyeti cilat studime. Nuk mori përgjigje. Ajo kërkoi përsëri në vitin 1991. Përsëri u refuzua. Në vitin 1995, ajo u transferua në një projekt tjetër. Mostra ende është në magazin, ende nuk është studiuar publikisht. Tani, le të flasim për diçka që quhet anomalia e maskonit. Maskonet janë koncentrime masive të materialit të dendur në sipërfaqen e hënës. U zbuduan për herë të parë gjatë misioneve Apollo, kur shkencëtarët vunë re se orbitat e satelitëve lunar ndryshonin në mënyra të papritura. Ishte sikur hëna kishte pika të rënda që tërhiqnin satelitët më shumë se zonat përreth. Kjo ishte një zbulim i rëndësishëm, sepse tregonte se struktura e brendshme e hënës ishte shumë më komplekse se sa mendonim. Por këtu është pjesa e çuditshme. Disa nga këto maskone janë shumë më të mëdha dhe më të dendura se sa mund të shpjegohet me gjeologji normale. Një maskon në detin e Imbriumit, për shembull, ka një anomali gravitacionale që është ekuivalente me një sferë të pastër hekuri me një diametër prej 50 kilometrash të varur 5 kilometra nën sipërfaqe. Si arriti atje? Teoria standarde është se është një mbetje nga një ndikim i madh asteroidesh, por llogaritjet tregojnë se një ndikim aq i madh do të kishte shkatëruar gjysmën e hënës. Megjithatë, sipërfaqja mbi maskon është relativisht e paprekur. Në vitin 1971, gjatë misionit Apollo 15, astronautët vendosën një sismograf në sipërfaqen lunare. Ky instrument regjistroi aktivitet sismik për 8 vjet, derisa u fik në vitin 1979. Të dhënat që mblodhi ishin fascinuese. Hëna ka tërmete, por jo si tërmetet toksore. Tërmetet lunare janë shumë më të thella, shpesh duke filluar në thellësi prej 1000 kilometrash.
dhe ndodhin në modele të çuditshme. Çdo 27 ditë ka një rritje të aktivitetit sismik. Kjo korespondon me orbitën e hënës rreth tokës, kështu që shpjegimi është se forcat e baticës shkaktojnë stres në brendësinë lunare. Por këtu është detaji që shkencëtarët nuk mund ta shpjegojnë plotësisht. Disa nga këto tërmete prodhojnë valë sismike që zgjaten për orë të tëra. Në tokë, një tërmet zakonisht zgjat disa sekonda, maksimumi disa minuta. Por në hënë, sismografët regjistruan ndridhje që vazhduan për më shumë se 3 orë. Ishte sikur e gjithë hëna po rezononte si një zile. Kjo sugjeron se struktura e brendshme është fundamentalisht e ndryshme nga ajo që prisnim. Një nga shkencëtarët që studioi këto të dhëna ishte Maurice Ewing, një sismolog i njohur nga Universiteti Columbia. Në vitin 1972, ai tha diçka të pazakontë në një konferencë shkencore. Tha se të dhënat sismike nga hëna nuk përputhen me asnjë model të njohur të strukturës planetare. Kur u pyet se çfarë mendonte se do të thoshte kjo, ai tha se kishte 2 mundësi. Ose hëna është e bërë nga materiale që ne nuk i kuptojmë, ose struktura e saj e brendshme është shumë më komplekse se sa mund të shpjegohet me proceset natyrore. Pastaj shtoi diçka që e bëri audiencën të heshte. Tha, nëse do të duhej të spekuloja, do të thoja se hëna tinglon si një objekt i zbrazët. Kjo deklaratë shkaktoi kontroverca. Disa kolegë akuzuan për sensacionalizëm, por Ewing nuk e tërhoqi kurrë deklaratën. Dhe kur vdiq në vitin 1978, shënimet e tij personale mbi të dhënat lunare u vulosën nga familja e tij me kërkesë të NASA. Le të bëjmë një eksperiment mendor. Imagjinoni se jeni një astronaut në sipërfaqen e hënës. Qëndroni në një lugjin të gjerë, të rrethuar nga male që ngrihen disa mijë metra. Qielli mbi ju është i zi absolut, edhe në mes të ditës, sepse nuk ka atmosferë për të shpërndar dritën. Toka varet në horizont, një sferë blu e bukur, 4 herë më e madhe se sa duket hëna nga toka. Çdo gjë është e heshtur, jo vetëm e qetë, por e heshtur në një mënyrë që nuk ekziston në tokë. Nuk ka erë, nuk ka tinguj. Edhe frymarrja juaj, edhe rrajet e zemrës suaj, i dëgjoni vetëm përmes konduksionit të kockave, jo përmes ajrit. Dhe pastaj, ndërsa qëndroni atje, filloni të vini re diçka të çuditshme. Horizonti duket pak i gabuar, distancat janë të vështira për të gjykuar. Objekte që duken të jenë 1 kilometër larg mund të jenë 5 kilometra larg. Kjo ndodh sepse nuk ka atmosferë për të krijuar perspektivë ajrore, asnjë mjegull, asnjë gradim i ngjyrave që truri juaj përdor për të llogaritur distancën. Jeni në një botë ku instinktet tuaja më themelore për hapësirën dhe distancën nuk funksionojnë më. Të gjithë astronautët e Apollo raportuan këtë përvojë, dhe të gjithë thanë se ishte shqetësuese, në një mënyrë që nuk mund ta shpjegonin plotësisht. Neil Armstrong e përshkroi si QOT-48. Buzz Aldrin tha se ishte QOT-49. Alan Bean nga Apollo 12 tha se pas kthimit në tokë i duhen javë për të riorientuar me perceptimin normal të thellësisë. Këto nuk janë përshkrime poetike. Këto janë raporte nga pilot testimi, njerëz të trajnuar për të qenë analitik dhe preciz në vëzhgjimet e tyre. Dhe të gjithë po përshkruanin të njëjtën gjë. Hëna ndikon në perceptimin njerëzor në mënyra që ne nuk i kuptojmë plotësisht. Ekziston një studim i klasifikuar që u krye nga Departamenti i Mbrojtjes në vitin 1973. Titulli i tij është Efektet psikologjike të ekspozimit të zgjatur në mjedisin lunar. Ky studim u deklasifikua pjesërisht në vitin 1205, por seksionet më interesante mbeten të redaktuara. Ajo që mund të lexojmë tregon se studiuesit ishin të shqetësuar për ndryshime të mundshme në funksionin kognitiv dhe efekte afatgjata në shëndetin mendor. Studimi rekomandonte që ekspozimi i ardhshëm në mjedisin lunar të kufizohet në periudha jo më të gjata se 72 orë, dhe që të gjithë astronautët të monitorohen për çrregullime perceptuese për të paktën 5 vjet pas kthimit. Pse 5 vjet? Çfarë prisnin të gjenin? Dokumenti nuk e thot, por rekomandimi u zbatua. Dhe kjo mund të shpjegojë pse NASA vazhdoi të intervistonte astronautët e Apollo për aq kohë pas misioneve të tyre. Le të flasim për diçka që quhet efekti i përshtatjes gravitacionale. Kur jeni në hënë, graviteti është vetëm 1/6 e asaj në tokë.
Kjo do të thotë se peshoni 6 herë më pak. Lëvizja bëhet e çuditshme. Ecja normale nuk funksionon. Në vend të kësaj, astronautët zhvilluan një lloj kërcimi të çuditshëm. Por këtu është pjesa interesante. Trupi njerëzor përshtatet me këtë gravitet të ri jashtëzakonisht shpejt. Brenda disa orësh, astronautët raportuan se lëvizja ndjehej normale. Truri i tyre kishte rikalibruar perceptimin e peshës dhe lëvizjes. Por kur u kthyen në tokë, përshtatja mbrapsht mori shumë më gjatë. Disa astronautë raportuan se u duan javë për të ndjerë se po ecnin normalisht përsëri. Ishte sikur truri i tyre kishte harruar si të funksiononte në gravitetin toksor. Kjo nuk është thjesht një kuriozitet. Kjo sugjeron se truri njerëzor mund të ristrukturohet në mënyra themelore nga ekspozimi në mjedise jo toksore. Dhe nëse kjo ndodh pas vetëm disa ditëve në hënë, çfarë do të ndodhte pas disa muajsh, pas disa vitesh? Në vitin 1986, NASA filloi të planifikonte një mision të quajtur Lunar Observer. Ky do të ishte një satelit që do të orbitonte hënën dhe do të hartonte sipërfaqen me detaje të paprecedent. Objektivi ishte të identifikonte vende të mundshme për një bazë lunare të ardhshme. Sateliti u ndërtua, instrumentet u testuan. Data e lëshimit u caktua për vitin 1998. Por në vitin 1990, misioni u anullua. Arsyeja zyrtare ishte tejkalime buxhetore. Por këtu është detaji i çuditshëm. Sateliti tashmë ishte ndërtuar. Kostoja e lëshimit do të ishte vetëm $150 milion, një fraksion i vogël i buxhetit vjetor të NASA. Megjithatë, vendimi u mor për të anulluar. Sateliti u çmontua. Pjesët u ripërdoren për projekte të tjera. Dhe plani për të hartuar hënën në detajet e larta u braktis për 20 vjet. Kjo na çon në një pyetje themelore. Çfarë po fsheh NASA? Ose më saktë, çfarë po vendos të mos hetoj? Sepse ka një dallim të rëndësishëm midis fshehjes aktive dhe injorimit të qëllimshëm. Fshehja aktive kërkon përpjekje, koordinim, rrezik. Injorimi i qëllimshëm është shumë më i thjeshtë. Thjesht nuk bën pyetjet, nuk financon studimet, nuk publikon të dhënat. Dhe kur dikush pyet pse, thua se ka prioritete të tjera. Kjo është mënyra se si organizatat e mëdha menaxhojnë informacionin e ndjeshëm, jo duke e fshehur, por duke e bërë të parëndësishëm. Le të shqyrtojmë një analogji. Në shekullin e 19, kur evropianët filluan të eksploronin Afrikën, zbuluan shumë gjëra që nuk i kuptonin. Sëmundje të çuditshme, kafshë të panjohura, kultura që dukeshin të huaja. Disa nga këto zbulime u studuan me kujdes, të tjera u injoruan. Dhe disa, ato që ishin shumë shqetësuese ose shumë komplekse, u mbulluan me heshtje. Jo sepse kishte një konspirat, por sepse askush nuk donte të merrte përgjegjësinë për t'i hetuar. Të njëjtin model mund ta shohim në historinë e eksplorimit hapësinor. Kur zbulojmë diçka që nuk e kuptojmë, reagimi i parë nuk është gjithmonë kurioziteti. Ndonjëherë është kujdesi. Dhe kur kujdesi bëhet dominues, eksplorimi ndalon. Në vitin 1994, një astronom me emrin Clyde Tombaugh, që kishte zbuluar Plutonin, dha një nga intervistat e tij të fundit. Ai ishte 98 vjeç dhe dinte se nuk do të jetonte shumë më gjatë. Në atë intervistë ai foli për diçka që e kishte shqetësuar për dekada. Tha se në vitet 50, ndërsa po vëzhgonte qiellin me teleskop, kishte parë objekte që lëviznin në mënyra që nuk mund t'i shpjegonte. Jo satelit, jo aeroplan, diçka tjetër. Ai raportoi këto vëzhgimet e forcës ajrore që në atë kohë po kryente një program të quajtur Project Blue Book për të hetuar UFO-të. Por kur pyeti çfarë kishin gjetur, i thanë se informacioni ishte i klasifikuar. Tombaugh tha se kjo e bëri të dyshonte për çdo gjë që qeveria thoshte për hapësirën. Dhe kur NASA filloi programin Apollo, ai shpresonte se astronautët do të shihnin diçka që do të konfirmonte vëzhgimet e tij. Por kur u pyet nëse kishte dëgjuar ndonjë gjë nga astronautët, ai thjesht bushqeshi dhe tha: "Nëse ata pan diçka, nuk do ta thonin publikisht." Kjo na sjell në një pikë kritike. Çështja nuk është nëse NASA po fsheh prova të jetës jashtëtoksore ose teknologjisë së huaj. Çështja është shumë më e thjeshtë dhe më shqetësuese. NASA ka ndaluar eksplorimin e hënës pa një shpjegim të qartë, dhe kjo vendim nuk mund të justifikohet me arsyet zyrtare që janë dhënë. Parat ishin atje, teknologjia ishte atje, motivimi publik ishte atje.
por diçka ndryshoi. Dhe ajo që ndryshoi nuk ishte buzheti ose prioritetet. Ishte vullneti. Dhe kur një organizat si NASA, që është ndërtuar mbi eksplorimin dhe zbulimin, papritur humb vullnetin për të eksploruar, kjo nuk është një vendim administrativ. Kjo është një sinjal. Ekziston një koncept në shkencën e sistemeve që quhet pika e kthimit. Kjo është momenti kur një sistem kalon një prag të caktuar dhe sjellja e tij ndryshon në mënyrë fundamentale. Nuk është një ndryshim gradual, është një transformim i papritur, shpesh i paktjeshëm. Në natyrë e shohim këtë kur një liçen i pastër papritur mbushet me alga. Në ekonomi, kur një treg i qëndrueshëm papritur rrëzohet. Në histori, kur një perandori e fuqishme papritur shpërbëhet. Dhe në programin hapësinor amerikan, kur eksplorimi më ambicioz i njerëzimit papritur ndaloi. Pyetja nuk është nëse ndodhi një pikë kthimi. Pyetja është çfarë e shkaktoi atë. Le të filloj me një eksperiment mendor të ndryshëm. Imagjinoni se jeni një shkencëtar që studion një fenomen të ri. Në fillim, çdo gjë duket normale. Të dhënat përputhen me pritshmëritë tuaja. Por pastaj, ndërsa vazhdoni të mbledhni të dhëna, filloni të shihni modele që nuk kanë kuptim. Jo gabime, jo zurma, por modele të qëndrueshme që kontradiktojnë gjithçka që mendonit se e dinit. Çfarë bëni? Nëse jeni një shkencëtar i mirë, publikoni gjetjet tuaja dhe ftoni të tjerët t'i verifikojnë. Por çfarë nëse gjetjet tuaja janë aq shqetësuese sa mund të shkaktojnë panik publik? Çfarë nëse ato sfidojnë jo vetëm teorinë tuaj, por të gjithë kornizën e kuptimit njerëzor? Atëherë ndoshta vendosni të heshtnit. Jo përgjithmonë, vetëm derisa të kuptoni më mirë se çfarë po shihni. Në vitin 1970, NASA publikoi një dokument të quajtur Kuote 42. Ky ishte një përmbledhje gjithëpërfshirëse e të gjitha të dhënave që kishin mbledhur nga misionet Apollo. 112 faqe të mbushura me grafe, tabela dhe analiza teknike. Shumica e tij ishte saktësisht ajo që do të prisnit: përbërja kimike e shkëmbimeve, dendësia e regolithit, temperatura e sipërfaqes. Por në faqen 97 ka një paragraf i shkurtër që është lehtë për t'u anashkaluar. Titulli është Anomalitë e pa identifikuara në spektroskopinë e sipërfaqes. Paragrafi thotë se gjatë analizës spektrale të disa rajoneve lunare, instrumentet zbuluan nënshkrime që nuk korespondojnë me asnjë element të njohur ose përbërje minerale. Raporti thotë se këto anomali kërkojnë hetim të mëtejshëm dhe se mostra shtesë në këto rajone do të jenë prioritet për misionet e ardhshme. Por nuk pati misionet e ardhshme, dhe ato rajone nuk u hetuan kur përsëri. Çfarë ishin ato anomali? Raporti nuk e thot. Por ne mund të bëjmë disa deduksione bazuar në atë që e dim për spektroskopinë. Kur drita bie në një sipërfaqe, ajo reflektohet në mënyra specifike në varësi të përbërjes kimike të materialit. Çdo element ka një nënshkrim unik, një model të gjatësive të vallës që absorbon ose reflekton. Kjo është mënyra se si shkencëtarët mund të tregojnë se prej çfarë është bërë një shkëmb pa e prekur ndonjëherë. Por çfarë nëse shihni një nënshkrim që nuk përputhet me asnjë element në tabelën periodike? Kjo do të kishte dy shpjegime të mundshme. Ose instrumentet tuaja janë të gabuara, ose keni zbuluar diçka që shkenca nuk e ka parë kurrë më parë. NASA testoi instrumentet. Ato funksionuan në mënyrë të përsosur, kështu që mbetet shpjegimi i dytë. Ekziston një teori në fizikë që quhet materia egzotike. Kjo nuk është shkencë fantastike, është një koncept i mirëvendosur që i referohet materialeve me veti që nuk ekzistojnë në kushtet normale toksore. Për shembull, materia me masë negative, që do të shtyte në vend që të tërhiqte, ose materia me densitet aq të lartë sa një lugë qaji do të peshonte sa një mal. Këto nuk janë të pamundura sipas ligjeve të fizikës. Thjesht nuk i kemi parë kurrë në natyrë. Por çfarë nëse hëna, me historinë e saj unike të formimit dhe mjedisin ekstrem, ka prodhuar forma të materias që nuk ekzistojnë në tokë? Çfarë nëse disa nga ato shkëmbinj që astronautët mblodhen përmbajnë diçka që ne nuk e kuptojmë ende? Le të shqyrtojmë një rast specifik. Gjatë misionit Apollo 11, astronautët mblodhen një mostër nga një zonë e quajtur krateri Kone. Kjo mostër, e kataloguar si 110015, ishte një copë bazalti me një peshë prej 3 kg 200 gram. Kur u analizuan në tokë, shkencëtarët zbuluan se kishte një përbërje të pazakontë.
Përmbante një përqindje të lartë të titanit, shumë më të lartë se çdo bazalt toksor. Por këtu është pjesa interesante. Kur e peshuan përsëri me instrumente më preciz, zbuluan se pesha ishte pak më e lehtë se sa do të duhej ishte bazuar në vëllimin dhe densitetin e llogaritur. Diferenca ishte e vogël, vetëm disa gram, por ishte e qëndrueshme. Çdo herë që e peshuan, rezultati ishte i njëjtë. Mostra ishte pak më e lehtë se sa duhej të ishte. Kjo mund të shpjegohej me porozitet, kavitete të vogla brenda shkëmbit, por kur e skanuan me rreze X, nuk gjetëm kavitete. Shkëmbi ishte i ngurtë. Megjithatë, peshonte më pak se sa duhej. Ky fenomen u raportua në një artikull shkencor në vitin 1973. Autorët sugjeruan se mund të kishte një fazë të panjohur minerale në shkëmb që kishte një densitet më të ulët se sa pritej. Por kur shkencëtarë të tjerë kërkuan të studiojnë mostrën për të verifikuar këtë hipotezë, u thanë se mostra ishte në përdorim për studime të tjera. Kjo vazhdoi për vite. Çdo herë që dikush kërkonte akses, përgjigja ishte e njëjta. Dhe në vitin 1985, mostra u transferua në magazinën e sigurt ku mbetet edhe sot. Artikulli shkencor nuk u ndjek kurrë. Hipoteza nuk u testua kurrë dhe anomalia e peshës mbeti e pashpjeguar. Tani, le të flasim për diçka që quhet efekti pioner. Kjo është një anomali e famshme në fizikën hapësinore, që u zbulua kur shkencëtarët po gjurmonin sondën Pioner 10 dhe Pioner 11, dy ani hapësinore që u lëshuan në vitet 70 për të eksploruar sistemin e jashtëm diellor. Ndërsa këto sonda largoheshin nga dielli, shkencëtarët vunë re se po ngadalsoheshin pak më shumë se sa parashikohej nga graviteti diellor. Diferenca ishte e vogël, vetëm 8,5 herë 10 në fuqinë negative 10 metra për sekond në katror. Por ishte e qëndrueshme dhe e pamundur për t'u injoruar. Për dekada, fizikanët u përpoqën ta shpjegonin këtë. Disa menduan se ishte për shkak të rrjedhjes së nxehtësisë nga ania. Të tjerë sugjeruan se ligjet e Newtonit mund të mos funksionojnë në distanca shumë të mëdha. Në fund, në vitin 1910, një ekip shkencëtarësh tregoi se ishte në fakt për shkak të rrezatimit termik. Por këtu është pika. U deshën 40 vjet për ta zgjidhur. 40 vjet të debatit, analizës dhe testimit. Sepse ku zbuloni një anomali në fizik, nuk mund t'jesht ta injoroni. Duhet ta hetoni derisa ta kuptoni. Pse atëherë anomalitë lunare nuk u hetuan me të njëjtën rreptësi? Pse NASA nuk dërgoi misione të tjera për të mbledhur më shumë mostra nga rajonet me nënshkrime spektrale të pazakonta? Pse nuk studioi më thellë shkëmbind që kishin veti të çuditshme? Përgjigjja standarde është se nuk kishte buxhet. Por kjo nuk ka kuptim kur e krahasoni me shpenzimet për projekte të tjera. Në vitet 80 dhe 90, NASA shpenzoi miliarda dollar për të studiuar Mars, një planet që është 150 herë më larg se Hëna. Shpenzoi miliarda për të ndërtuar teleskopi hapësinor Hubble për të studiuar galaktikat që janë miliarda vjet drite larg. Por për Hënën, objektin qiellor më të afërt me ne, investimi shkencor ra në pothuajse zero. Kjo nuk është menaxhim i zakonshëm i burimeve. Kjo është shmangje e qëllimshme. Le të shqyrtojmë një analogji nga historia e shkencës. Në shekullin e 19, kur shkencëtarët filluan të studiojnë rrezatimin, zbuluan fenomene që nuk mund t'i shpjegonin. Disa materiale emetonin energji në mënyra që dukeshin të shkelin ligjet e termodinamikës. Marie Curie, ku zbuloi radiumin, nuk e kuptoi plotësisht se çfarë po shihte, por ajo vazhdoi të hetonte. Punoi për dekada, edhe kur ekspozimi ndaj rrezatimit e bëri të smur, dhe në fund, puna e saj çoi në një revolucion në fizik. Por imagjinoni nëse pas zbulimeve të saj fillestare, komuniteti shkencor kishte vendosur të ndalonte të gjitha hudumtimet mbi rrezatimin. Imagjinoni nëse kishin thënë, kjo është shumë e rrezikshme, shumë e panjohur, shumë shqetësuese, le ta lëm për gjeneratat e ardhshme. Shkenca nuk do të kishte përparuar, dhe ne nuk do të kishim kur kuptuar natyrën e atomit. Kjo është saktësisht ajo që ndodhi me eksplorimin lunar. Pas zbulimeve fillestare, pas anomalive të para, NASA vendosi të ndalonte. Jo sepse nuk ishte më gjëra për të zbuluar, por sepse ajo që po zbulonte ishte shumë e panjohur, shumë shqetësuese, shumë jashtë kornizës së kuptimit ton aktual. Dhe në vend që të vazhdonte, në vend që të hetonte, në vend që të bënte atë që shkenca është supozuar të bëj, ajo u tërhoq. Dhe kjo tërheqje nuk ishte një dështim i shkencës.
Ishte një dështim i vullnetit. Në vitin 1989, Bashkimi Sovjetik dërgoi një mision të quajtur Phobos 2 në Marsin. Objektivi ishte të studionte Phobos, një nga hënat e Marsit, por para se të arrinte, sonda humbi kontaktin. Fotografia e fundit që transmetoi tregonte diçka të çuditshme, një hije e gjatë, cilindrike në sipërfaqen e Marsit, diçka që nuk dukej si një formacion natyror. Inxhinierët rusë thanë se ishte një keq funksionim i kamerës, por disa shkencëtar që pan imazhin nuk ishin të bindur. Një nga ta, një astrofizikan me emrin Marina Popović, tha publikisht se besonte se sonda kishte fotografuar diçka që nuk duhej të ishte atje. Ajo u kritikua ashpër nga kolegët e saj, por ajo nuk e tërhoqi kur deklaratën. Dhe kur Rusia planifikoi një mision tjetër në Phobos, ai u anulua pa shpjegim. Kjo na sjell në një pyetje më të gjerë. Çfarë po ndodh kur eksplorojmë hapësirën që na bën të ndalojmë? A është thjesht kostoja? A është rreziku? Apo është diçka më thelbësore? Diçka që prek vetë natyrën e asaj që do të thotë të jesh njeri në një univers që nuk e kuptojmë plotësisht. Astronautët e Apollo përshkruan një përvojë që quhet efekti i përgjithshëm. Kjo është një ndryshim i thellë në perspektivë që ndodh kur sheh tokën nga hapësira. Toka duket e vogël, e brisht, e vetme në errësirën e pafund. Dhe kjo vizion ndryshon mënyrën se si e sheh veten dhe vendin tënd në univers. Shumica e astronautëve thonë se kjo është një përvojë pozitive, transformuese, por disa në intervista private kanë pranuar se ishte gjithashtu shqetësuese. Sepse kur e sheh tokën nga ajo distancë, e kupton se sa të pambrojtur jemi, sa të izoluar, sa të vetëm. Edgar Mitchell, astronauti që themeloi Institutin e Shkencave Noetike, shkroi një herë se gjatë udhëtimit të tij të kthimit nga hëna, kishte një përvojë që e përshkroi si një zgjerim të ndërgjegjes përtej kufive normal të vetperceptimit. Tha se ndjeu një lidhje me universin që ishte aq e drejt për drejt, aq e menjëhershme, sa e bëri të vërë në dyshim gjithçka që kishte besuar për natyrën e realitetit. Kur u pyet nëse kjo përvojë kishte qenë e këndshme, ai hezitoi. Pastaj tha: ishte e mahnitshme, por ishte gjithashtu tronditse, sepse kur ndjen atë lloj lidhjeje, e kupton se gjithçka që të kanë mësuar për realitetin është vetëm një parafrim. Dhe kjo të bën të pyesh, çfarë tjetër nuk e dim? Kjo pyetje, çfarë tjetër nuk e dim, është në zemër të çdo hetimi shkencor. Shkenca përparon duke pranuar ignorancën tonë dhe duke punuar për ta zvogëlluar atë. Po çfarë nëse ignoranca jon është aq e madhe, aq themelore, sa vetë akti i hetimit bëhet i frikshëm? Çfarë nëse, duke eksploruar hapësirën, zbulojmë jo vetëm fakte të reja, por pyetje të reja që sfidojnë vetë kornizën e kuptimit tonë? Atëherë ndoshta zgjedhja për të ndaluar eksplorimin nuk është një dështim i kuriozitetit, është një akt i vetëmbrojtjes. Në vitin 1996, një astronom me emrin Carl Sagan publikoi një libër të quajtur Bota e pushtuar nga demonët. Në të, ai argumentoi se shoqëria moderne po humbet aftësinë për të menduar kritikisht, për të dalluar faktin nga fiktioni, shkencën nga bestutnia. Ai paralajmëroi se nëse nuk e ruajmë kuriozitetin shkencor, nëse nuk vazhdojmë të hetojmë, të pyesim, të sfidojmë, atëherë do të bijmë në një epokë të re e rrësire. Por këtu është ironia. Sagan vet ishte pjesë e një sistemi që kishte vendosur të ndalonte hetimin e hënës. Ai ishte këshilltar për NASA, ai dinte për anomalit, ai dinte për pyetjet e papërgjigjura. Megjithatë, në të gjitha librat e tij, në të gjitha intervista e tij, ai nuk foli kur për to. Pse? A ishte sepse nuk i konsideronte të rëndësishme, apo sepse dinte se disa pyetje janë më mirë të lihen të papyetura? Le të kthehemi te matematika për një moment. Kostoja totale e programit Apollo ishte $125 miliard në paratë sotme. Kjo është një shumë e madhe, por le ta krahasojmë me shpenzime të tjera. Lufta në Irak, nga viti 1203 deri në vitin 1211, kushtoi $2 trilion, 16 herë më shumë se programi Apollo. Programi F-35, një avion luftarak, ka kushtuar deri tani $1 trilion 700 miliard, 13 herë më shumë se programi Apollo. Kështu që kur NASA thotë se nuk ka para për t'u kthyer në hënë, kjo nuk është një deklaratë për burimet e disponueshme. Është një deklaratë për prioritetet.
Dhe prioritetet tregojnë se çfarë vlerësojmë. Ato tregojnë se çfarë na frikson. Dhe ato tregojnë se çfarë zgjedhim të injorim. Në vitin 1210, presidenti Barack Obama anulloi programin Constellation, një plan i NASA për t'u kthyer në hënë deri në vitin 1220. Arsyeja e dhënë ishte se programi ishte përtej buxhetit dhe pas grafikut. Në vend të tij, Obama propozoi një plan të ri, ta anashkalojmë hënën dhe të shkojmë drejt për drejt në Mars. Kjo ishte paraqitur si një vizion më ambicioz, një objektiv më i guximshëm. Por nga pikpamja teknike, ishte absurde. Shkuarja në Mars pa u kthyer në hënë së pari është si të përpiqesh të ngjitesh në Everest pa u stërvitur në male më të vogla. Hëna është vendi i përsosur për të testuar teknologjitë që do të na duhen për Mars. Sistemet e mbështetjes jetësore, habitatet, prodhimin e burimeve. Por në vend që të përdorim hënën si një fushë stërvitore, vendosëm ta anashkalojmë plotësisht. Pse? Ekziston një teori që qarkullon në qargjet e brendshme të NASA që quhet hipoteza e kontaminimit. Sipas kësaj teorie, arsyeja pse ne nuk kthehemi në hënë është sepse kemi frikë se mund ta kontaminojmë atë. Jo me baktere ose viruse, por me praninë tonë. Teoria argumenton se hëna, si një mjedis i paprekur, ka vlerë shkencore që do të humbas nëse fillojmë të ndërtojmë bazat e të eksplorojmë gjerësisht. Kjo ka një logjik të caktuar, por nuk shpjegon pse ne nuk po dërgojmë as misione robotike. Robotët nuk kontaminojnë në të njëjtën mënyrë që njerëzit bëjnë. Megjithatë, edhe misionet robotike në hënë janë bërë të rralla. Kina ka dërguar disa, India ka dërguar 1, por Amerika, kombi që njëherë dërgoi 12 njerëz për të ecur në sipërfaqen lunare, tani dërgon pothuajse asgjë. Le të shqyrtojmë një skenar të fundit. Le të themi se gjatë misioneve Apollo, NASA zbuloi diçka që nuk mund ta shpjegonte. Jo diçka e rrezikshme, jo diçka e frikshme, thjesht diçka që nuk përputhej me asnjë teori ekzistuese. Dhe le të themi se pas konsultimit me ekspertët më të mirë, vendosën se mënyra më e mirë për t'u marrë me këtë zbulim ishte të ndalojnë eksplorimin derisa të kishin një kornizë teorike më të mirë për ta kuptuar atë. Kjo nuk do të ishte një konspirat, do të ishte kujdes shkencor. Do të ishte një njohje se ndonjëherë mënyra më e përgjithshme për të vepruar është ngadalësosh, të mendosh, të rishikosh. Por problemi me këtë qasje është se nëse e mban sekret, nëse nuk e shpjegon publikisht, atëherë duket saktësisht si një konspirat. Dhe kjo është pikërisht ajo që kemi, një vendim që duket iracional nga jashtë, por që mund të ketë një logjik të brendshme që ne nuk e dim. Në fund, çështja nuk është nëse NASA po fsheh diçka. Çështja është se NASA ka ndaluar eksplorimin e hënës, dhe kjo ndalim nuk mund të shpjegohet plotësisht me arsyet zyrtare që janë dhënë. Dhe kur një organizatë si NASA, që është ndërtuar mbi parimet e eksplorimit dhe zbulimit, papritur ndalon të eksploroje, kjo nuk është thjesht një vendim administrativ. Kjo është një sinjal se diçka ka ndryshuar. Diçka themelore. Diçka që ne, publiku, nuk e dim. Dhe derisa ta dim, derisa të kemi një shpjegim të plot dhe transparent, pyetja do të mbetet. Pse NASA ndaloi të gjitha fluturimet në hënë? Dhe përgjigja, për momentin, është heshtje. Ekziston një moment në çdo hetim shkencor kur të dhënat ndalojnë së qeni thjesht interesante dhe bëhen shqetësuese. Jo sepse tregojnë diçka të rrezikshme, por sepse tregojnë se korniza jone të kuptuarit është e pamjaftueshme. Kur Isaac Newton zbuloi gravitacionin, ai nuk mund të shpjegonte si funksiononte. Ai mund të përshkruante efektet e tij me precizion matematikor, por natyra themelore e forcës mbeti mister për të. Ai e pranoi këtë hapur. Shkroi QUOTE60. Nuk e dinte si funksiononte graviteti dhe ishte i ndershëm për këtë ignorancë. Por çfarë nëse NASA, në vitet 70, zbuloi diçka për hënën që ishte analoge me zbulimin e Newtonit për gravitacionin? Diçka që mund të vëzhgojë, që mund të matej, por që nuk mund të shpjegojë brenda kornizës ekzistuese të fizikës? Çfarë do të bënit me një zbulim të tillë? Le të flasim për diçka që shumica e njerëzve nuk e din. Çdo mision Apollo mbajti me vete një pajisje të quajtur magnetometër. Kjo ishte një instrument i projektuar për të matur fushat magnetike.
Toka ka një fushë magnetike të fuqishme që na mbron nga rrezatimi diellor. Hëna, sipas të gjitha teorive, nuk duhej të kishte një fushë magnetike të rëndësishme sepse nuk ka një bërtham të lëngët metalike si toka. Por kur astronautët filluan të marrin matje, zbuluan diçka të papritur. Disa rajone të hënës kishin fusha magnetike lokale që ishin jashtëzakonisht të forta. Jo kudo, por në vende specifike, të shpërndara në mënyrë të paregullt në sipërfaqe. Këto rajone u quajtën _QUOTE_61_61_ dhe intensiteti i tyre ishte aq i lartë sa nuk mund të shpjegohej me gjeologjinë normale. Teoria standarde ishte se këto anomali ishin mbetje nga një fushë magnetike planetare që hëna kishte pasur miliarda vjet më parë, kur bërthama e saj ishte ende e lëngët. Por kjo teori kishte probleme. Së pari, nëse hëna kishte pasur një fushë magnetike globale, do të duhej të kishim gjetur prova të magnetizmit të mbetur në të gjithë sipërfaqen, jo vetëm në pikat e izoluara. Së dyti, intensiteti i disa nga këto anomali ishte shumë më i lartë se sa mund të shpjegohej me magnetizmin e mbetur. Ishte sikur dikush kishte vendosur magnete gjigante në sipërfaqen lunare. Por kush? Dhe pse? Në vitin 1974, një shkencëtar i NASA me emrin Palmer Dial publikoi një artikull në revistën QUOTE-62, ku analizonte të dhënat magnetike nga Apollo. Ai tregoi se disa nga anomalit më të forta ishin të vendosura në mënyrë simetrike rreth kraterit të mdenj. Ishte sikur ndikimi që kishte krijuar kraterin kishte gjithashtu krijuar një model magnetik. Por fizika e ndikmeve nuk parashikon këtë. Kur një asteroid godet një sipërfaqe, ai krijon qehtësi dhe presion, por nuk krijon fusha magnetike të organizuara. Megjithatë, këtu ishin, të qarta në të dhëna. Dial propozoi një mekanizëm të mundshëm që përfshinte plazmën e ionizuar dhe efektet e dinamos, por edhe ai pranoi se ishte spekulim. Artikulli i tij përfundoi me një fjali që është e pazakontë në literaturën shkencore. QUOTE-63. Ky artikull u citua gjerësisht. Shkencëtar nga e gjithë bota filluan të propozojnë teoria të reja, por pastaj diçka e çuditshme ndodhi. Në vitin 1976, NASA njoftoi se të gjithë magnetometrët që ishin lënë në hënë nga misionet Apollo do të fikeshin. Arsyeja e vënë ishte se kishin mbledhur mjaft të vëna dhe se buxheti nuk mund të mbështeste më operacionet. Por këtu është detaj. Kostoja e funksionimit të këtyre instrumenteve ishte minimale. Ata ishin të fuqizuar me energji bërthamore dhe mund të kishin vazhduar të transmetonin të dhëna për dekada. Megjithatë, vendimi u mor për t'i fikur, dhe me këtë, rrjedha e të dhënave të reja magnetike nga hëna u ndal. Prijetjet që Dial kishte ngritur mbetën të papërgjigjura, dhe komuniteti shkencor gradualisht pushoi sa diskutuari për to. Tani unë e kuptoj plotësisht se çfarë po mendoni. Po mendoni, kjo tinglon si teori konspirative klasike, po më thua se NASA po fsheh prova për diçka të çuditshme në hënë. Por ndaluni për një moment. Le të jemi absolutisht të qartë për atë që po them dhe atë që nuk po them. Nuk po them se NASA po fsheh prova të jetës jashtëtokësore. Nuk po them se ka struktura artificiale në hënë. Nuk po them se ka teknologji të huaj. Ajo që po them është shumë më e thjeshtë dhe në një mënyrë më shqetësuese. Po them se NASA zbuloi anomali shkencore që nuk mund t'i shpjegonte dhe në vend që të vazhdonte të hetonte, vendosi të ndallonte. Jo sepse anomalit ishin të rrezikshme, por sepse ishin të pashpjegueshme. Dhe në shkencë, e pashpjegueshme nuk është e njëjta gjë me e pamundur. Është thjesht e panjohur. Dhe e panjohura, ndonjëherë, është më e frikshme se e rrezikshme. Le të shqyrtojmë një analogji nga historia e mjekësisë. Në shekullin e 19, mjekët filluan të vënë re se gratë që lindin në spitale kishin një normë vdekshmërie shumë më të lartë nga ethe puerperale se sa gratë që lindin në shtëpi. Kjo ishte një anomali e qartë, por për dekada komuniteti mjekësor e injoroi. Pse? Sepse nuk përputhej me teorinë bizotëruese të sëmundjes, e cila thoshte se sëmundjet shkaktoheshin nga _QUOTE_65_. Ideja se mjekët vetë mund të përhapnin sëmundjen duke mos larë duart ishte e papranueshme.
Kur Ignaz Semmelweis propozoi këtë teori dhe tregoi se larja e duarve me klor zvogëlonte dramatikisht vdekshmërinë, ai u përqesh nga kolegët e tij, u quajt charlatano, u dëbua nga puna dhe vdiq në një azil mendor. Vetëm dekada më vonë, kur Louis Pasteur zbuloi teorinë e mikroorganizmave, puna e Semmelweis u njoh. Por dëmi ishte bërë. Mijëra gra kishin vdekur sepse komuniteti mjekësor kishte refuzuar të hetonte një anomali që sfidonte besimin e tyre. A është e mundur që diçka e ngjashme po ndodh me eksplorimin lunar? A është e mundur që NASA ka zbuluar anomali që sfidojnë teorinë aktuale dhe në vend që të rrezikojë reputacionin e saj duke pranuar se nuk i kupton, ka zgjedhur thjesht të ndalojë hetimin? Kjo nuk do të ishte një konspirat në kuptimin tradicional. Do të ishte thjesht vetëm mbrojtje institucionale. Organizatat, si individet, kanë një instinkt për të mbrojtur besueshmërinë e tyre. Dhe ndonjëherë, mënyra më e lehtë për ta bërë këtë është të shmangësh pyetjet që nuk mund t'u përgjigjesh. Por le të shkojmë më thellë. Le të flasim për diçka që quhet paradoksi i Fermit. Enrico Fermi, fizikani i famshëm, njëherë pyeti: ku janë të gjithë? Ai po i referohej civilizimeve jashtëtoksore. Nëse universi është aq i madh dhe aq i vjetër, dhe nëse jeta është një fenomen i zakonshëm, atëherë duhet të ketë miliona, ndoshta miliarda civilizime të tjera atje jashtë. Disa prej tyre duhet të jenë shumë më të avancuara se ne. Pse atëherë nuk kemi parë asnjë provë të tyre? Pse nuk kemi kapur sinjale radio? Pse nuk kemi gjetur artefakte? Ekzistojnë shumë përgjigje të propozuara për këtë paradoks. Ndoshta jeta është jashtëzakonisht e rrallë. Ndoshta civilizime e avancuara vetë shkatërrohen. Ndoshta ata janë atje, por ne nuk jemi mjaft të avancuar për t'i zbuluar. Por ekziston një përgjigje tjetër që rrallë diskutohet. Ndoshta ata janë atje dhe ne i kemi zbuluar, por kemi vendosur të mos e pranojmë publikisht. Tani, para se të mendoni se kam humbur plotësisht në spekulim, le të kthehem te faktet. Në vitin 1969, pak muaj para Apollo 11, NASA themeloi një komitet të quajtur QUOTE 68. Ky komitet, i njohur gjithashtu si Komisioni Condon, ishte ngarkuar me hetimin e raporteve të UFOV. Pas 2 vitesh studim, komisioni konkludoi se shumica e raporteve mund të shpjegoheshin si fenomene natyrore ose gabime identifikimi, dhe se nuk ishte prova për vizita jashtëtoksore. Ky raport u përdor për të justifikuar mbylljen e Project Blue Book, programit zyrtar të forcës ajrore për hetimin e UFOV. Por këtu është detaj interesant. Disa antar të komisionit nuk ranë dakord me konkluzionet. Një nga ta, një astrofizikan me emrin James McDonald, shkroi një opinion të veçantë ku argumentoi se disa raste mbeteshin të pashpjegueshme dhe kërkonin hetim të mëtejshëm. Por opinioni i tij nuk u përfshi në raportin përfundimtar, dhe kur ai vazhdoi të fliste publikisht për nevojën për hetim shkencor të UFOV, karriera e tij u dëmtua. Ai humbi financimin, u izolua nga kolegët, dhe në vitin 1971 u gjeti vdekur nga një plag me armë zjarri që u vendos si vetvrasje. Pse po ju tregoj këtë? Sepse tregon një model. Ku shkencëtarët ngren pyetje që janë të papërshtatshme, kur hetojnë fenomene që janë jashtë konsensusit të pranuar, ata përballen me pasoja. Jo gjithmonë dramatike, jo gjithmonë tragjike, por reale. Dhe ky model krijon një efekt ftojeje. Shkencëtar të tjerë shohin se çfarë ndodh me ata që dalin jashtë vijes dhe vendosin të qëndrojnë të heshtur. Jo sepse nuk janë kurioz, por sepse vlerësojnë karrierën e tyre. Dhe kështu, pjetjet që duhet të bëhen nuk bëhen. Hetimi që duhet të ndodh nuk ndodh. Dhe e panjohura mbetet e panjohur. Le të kthehemi te hëna për një moment të fundit. Në vitin 1217, presidenti Donald Trump nënshkroi direktivën e politikës hapësinore 1, e cila urdhëronte NASA të kthehej në hën. Programi u quajt Artemis, emri i motrës së Apollonit në mitologjinë greke. Objektivi ishte të vendoste astronaut në hën deri në vitin 1224. Kjo ishte paraqitur si një fillim i ri, një kthim në eksplorimin e guximshëm. Por ndërsa lexoni planet e detajuara, vini re diçka të çuditshme. Misionet Artemis nuk do të shkojnë në të njëjtat vende ku shkuan misionet Apollo.
Ata do të targetojnë polin jugor lunar, një rajon që nuk është vizituar kurrë nga njerëzit. Arsyeja zyrtare është se poli jugor ka akull ujë në krateret e errët, një burim i mundshëm për astronautët e ardhshëm. Kjo ka kuptim. Por pse të mos kthehesh së pari në vendet e njohura? Pse të mos verifikosh se çfarë ka bërë 50 vjet ekspozimi ndaj mjedisit lunar me pajisjet që u lan atje? Pse të mos mbledhësh mostra shtesë nga rajonet ku u gjetën anomalitë? Përgjigja që jepet është se po shikojmë përpara, jo prapa. Por kjo nuk është mënyra se si funksionon shkenca. Shkenca ndërtohet mbi verifikim, mbi replikimin, mbi kthimin në pyetjet e vjetra me mjete të reja. Ekziston një koncept në filozofinë e shkencës që quhet QOT, 69. Kjo do të thotë se për çdo grup të dhënash ekzistojnë shumë teoria të mundshme që mund t'i shpjegojnë ato. Të dhënat vet nuk na tregojnë cilën teori të zgjedhim. Ne zgjedhim bazuar në kritere të tjera: thjeshtësi, elegancë, pajtueshmëri me njohuritë ekzistuese. Por çfarë? Nëse të dhënat janë aq të çuditshme sa asnjë teori ekzistuese nuk mund t'i shpjegojë në mënyrë adekuate, atëherë jemi të detyruar të zgjedhim, ose të pranojmë se nuk e dim, ose të sajojmë një shpjegim që t'i nglon i arsyeshëm, por që në të vërtetë nuk është i mbështetur nga provat. Shkenca në rastin më të mirë zgjedh opsionin e parë, pranon ignorancën dhe vazhdon të hetojë. Por institucionet shpesh zgjedhin opsionin e dytë, sepse pranuar ignorancën është e vështirë, është e pakëndshme, dhe nëse je një organizatë që varet nga financimi publik, mund të jetë e rrezikshme. Le të bëjmë një eksperiment mendor përfundimtar. Imagjinoni se jeni administratori i NASA në vitin 1972. Sapo keni përfunduar programin më të suksesshëm në historinë e organizatës suaj. Keni çuar 12 njerëz në hën dhe i keni kthyer të gjithë të sigurt. Keni mbledhur qindra kilogram mostra. Keni bërë zbulime që do të mbajnë shkencëtarët të zënë për dekada. Por keni gjithashtu zbuluar diçka që nuk e kuptoni, diçka që nuk përputhet me asnjë teori, diçka që, nëse do ta bëni publike, do të shkaktonte pyetje që nuk mund t'u përgjigjeni. Çfarë bëni? A vazhdoni të dërgoni misione, duke rrezikuar që çdo mision i ri të zbulojë më shumë anomali që nuk mund t'i shpjegoni? Apo ndaloni, konsolidoni atë që keni mësuar dhe shpresoni se gjeneratat e ardhshme do të kenë mjetet teorike për ta kuptuar atë që ju nuk mundet? Kjo nuk është një pyetje hipotetike. Kjo është, besoj, pyetja me të cilën u përball NASA në fillim të viteve 70. Dhe zgjedhja që bën ishte të ndalojnë. Jo përgjithmonë, jo zyrtarisht, por në praktik. Dhe kjo zgjedhje, edhe pse mund të ketë pasur një logjik të brendshme, ka pasur një kosto. Kostoja e kuriozitetit të pakënaqur, kostoja e pyetjeve të papyetura, kostoja e një gjenerat që u rrit duke parë hënën në qiell dhe duke ditur se prindrit e tyre shkuan atje një herë, por duke mos kuptuar kur pse nuk shkuan kur përsëri. Dhe kjo na sjell në momentin ku jemi tani, 54 vjet pas Apollo 11. Gjysmë shekulli i heshtjes, gjysmë shekulli i shpjegimeve që nuk shpjegojnë plotësisht, gjysmë shekulli i pyetjeve që nuk janë bërë. Por diçka po ndryshon. Kompani private si SpaceX po ndërtojnë raketa që mund të shkojnë në hën. Vende të tjera, Kina, India, po planifikojnë misionet e tyre. Monopoli i NASA mbi eksplorimin lunar po përfundon. Dhe kur kjo të ndodh, kur të tjerat fillojnë të eksplorojnë, kur fillojnë të bëjnë zbulimet e tyre, atëherë ndoshta në fund do të marrim përgjigje që kemi pritur për aq kohë. Por deri atëherë, pyetja mbetet: pse NASA ndaloi të gjitha fluturimet në hën? Dhe përgjigja, e vërteta që ata nuk duan ta dëgjoni, mund të jetë më e thjeshtë dhe më shqetësuese se sa çdo teori konspirative. Ata ndaluan sepse zbuluan se nuk e din aq sa mendonin se dinin. Zbuluan se hëna, kjo objekt që kemi parë çdo natë për të gjithë historinë njerëzore, është më e çuditshme, më komplekse, më e pashpjegueshme se sa kishin imagjinuar ndonjëherë. Dhe në vend që të përbaleshin me atë të panjohur, në vend që të pranonin kufijtë e kuptimit të tyre, zgjodhen të tërhiqeshin. Zgjodhen sigurinë e ignorancës mbi rrezikun e zbulimit. Dhe nëse kjo është e vërteta, atëherë pyetja që duhet të bëjmë nuk është QUOTE 70. Pyetja është QUOTE 71.
Ekziston një moment në jetën e çdo njeriu kur e kupton se universi është më i madh se sa mund ta përfshijë mendja e tij. Për disa, ky moment vjen kur shikojnë qiellin me yje për herë të parë larg dritave të qytetit. Për të tjerët, vjen kur mësojnë se drita nga yjet më të largëta ka udhëtuar për miliarda vjet për të arritur sytë e tyre. Por për 12 njerëzit që kanë ecur në hën, ky moment erdhi në një mënyrë që askush tjetër nuk mund ta përjetojë plotësisht. Ata qëndruan në një botë tjetër dhe shikuan mbrapa në shtëpinë e tyre, duke e parë tokën si një sferë të vogël blu që varet në errësirën e pafund. Dhe në atë moment, diçka ndryshoi në ata, diçka që asnjëri prej tyre nuk mund ta shpjegonte plotësisht, por që të gjithë e ndjen. Alan Bean, astronauti i Apollo 12, e përshkroi këtë në një mënyrë që më ka mbetur në mendje për vite. Tha se kur ishte në hën, kishte një ndjenjë se po qëndronte në kufi. Jo vetëm një kufi fizik midis tokës dhe hapësirës, por një kufi metafizik midis asaj që e dim dhe asaj që nuk e dim. Tha se çdo herë që shikonte horizontin lunar, kishte një ndjenjë se përtej atij horizonti kishte diçka që nuk ishte supozuar ta shihte. Jo diçka të rrezikshme, jo diçka të frikshme, thjesht diçka që ishte jashtë kornizës së kuptimit njerëzor. Dhe kur u pyet nëse kjo ndjenje kishte bërë të dëshironte të eksploronte më shumë, ai hezitoi. Pastaj tha: "Quote 72. Kjo është ndoshta e vërteta më e thellë për eksplorimin njerëzor. Ne flasim për kuriozitetin, për dëshirën për të zbuluar, për shpirtin e aventurës. Por ekziston gjithashtu një impuls tjetër, po aq i fuqishëm. Dëshira për të qëndruar brenda kufive të njohur, për të mbrojtur veten nga e panjohura. Dhe kur këto dy impulse përplasen, kur kurioziteti takohet me frikën, rezultati nuk është gjithmonë i parashikueshëm. Ndonjëherë kurioziteti fiton, por ndonjëherë frika fiton. Dhe kur frika fiton, ne ndalojmë se eksploruari. Jo sepse nuk mund të vazhdojmë, por sepse zgjedhim të mos vazhdojmë. Le të flasim për diçka që shkencëtarët e quajnë QOT 73. Ky është pyetja se si dhe pse materia fizike, atomet dhe molekullat që përbëjnë trurin ton, krijon përvojën subjektive të qenit të vetëdijshëm. Ne e dim se truri funksionon, mund ta skanojmë, mund të matim aktivitetin elektrik, mund të identifikojmë cilat rajone aktivizohen kur mendojmë, ndjejmë, kujtojmë. Por asnjë nga këto matje nuk na tregon pse ndjehemi si diçka të jeshne. Pse ka një _QUOTE_74_74_ që përjeton botën? Pse nuk jemi thjesht robot biologjik që përpunojnë informacion pa asnjë përvojë të brendshme? Kjo është një nga pyetjet më të mëdha në shkencë dhe pas dekadash kërkimi jemi ende pa një përgjigje. Jo sepse nuk kemi mjaft të dhëna, por sepse pyetja vetë mund të jetë përtej kapacitetit ton aktual për ta kuptuar. Tani, çfarë lidhje ka kjo me hënën? Lidhjeja është kjo. Ekzistojnë pyetje që shkenca nuk mund të përgjigjet ende. Jo sepse janë të pamundura, por sepse kërkojnë një kornizë të re të kuptuarit. Dhe kur përballemi me pyetje të tilla, kemi dy zgjedhje. Mund të pranojmë ignorancën tonë dhe të vazhdojmë të hetojmë, duke ditur se mund të na duhen dekada ose shekuj për të gjetur përgjigje. Ose mund të shmangim pyetjen duke u fokusuar në probleme që mund t'i zgjidhim me mjetet që kemi. Të dyja janë zgjedhje të vlefshme, por kanë pasoja të ndryshme. Zgjedhja e parë çon në zbulim, por gjithashtu në pasiguri. Zgjedhja e dytë çon në stabilitet, por gjithashtu në stagnacion. Në vitin 1972, NASA u përball me një zgjedhje të tillë. Kishin zbuluar anomali në hën që nuk mund t'i shpjegonin, fusha magnetike që nuk duhej të ekzistonin, materiale me veti të pazakonta, efekte psikologjike në astronaut që nuk ishin parashikuar. Asnjë nga këto nuk ishte rrezikshme në kuptimin e menjëhershëm, por të gjitha tregonin se kuptimi ynë për hënën dhe ndoshta për natyrën e realitetit vet ishte i paplot. Dhe në atë moment, NASA bëri një zgjedhje. Zgjodhen stabilitetin mbi zbulimin. Zgjodhen të ndalojnë eksplorimin derisa të kishin një kornizë më të mirë për ta kuptuar atë që po shihnin. Kjo nuk ishte një zgjedhje e keqe në vetvete, por ishte një zgjedhje që pati pasoja që ne ende po i jetojmë. Le të imagjinojmë për një moment një realitet alternativ.
Le të themi se në vitin 1973, në vend që të anulonte Apollo 20, NASA kishte vendosur të vazhdonte, të dërgonte më shumë misione, të mblidhte më shumë mostra, të instalonte më shumë instrumente, të hetonte më thellë anomalitë që kishte zbuluar. Çfarë do të kishim mësuar? Ndoshta do të kishim zbuluar se anomalitë ishin thjesht fenomene të pazakonta por të natyrshme, që kërkonin vetëm një teori më të mirë gjeologjike. Ose ndoshta do të kishim zbuluar diçka më thelbësore, diçka që do të na detyronte të rishikojmë të gjithë kuptimin ton për sistemin diellor, për formimin e planeteve, për natyrën e materias vet. Nuk e dim. Dhe kjo është pikrisht pika. Duke zgjedhur të ndalojmë, kemi zgjedhur të mos e dim. Por këtu është paradoksi. Edhe duke mos ditur, ne e dim diçka. E dim se ekzistojnë pyetje që nuk janë bërë. E dim se ekzistojnë anomali që nuk janë hetuar. E dim se ekziston një kufi që kemi zgjedhur të mos e kalojmë. Dhe ky njohuri, ky vetëdije e ignorancës son të zgjedhur, është në vetvete një lloj dije. Është dija se ne, si specie, kemi vendosur kufi për veten tonë. Jo kufi fizik, por kufi psikologjik. Kufi të asaj që jemi të gatshëm të eksplorojmë, të asaj që jemi të gatshëm të dimë. Ekziston një koncept në filozofinë lindore që quhet mendja e filestarit. Kjo është ideja se mënyra më e mirë për të kuptuar diçka të re është të e qaset me një mendje plotësisht të hapur, pa parakoncepime, pa pritshmëri. Një fëmijë që shikon një lule për herë të parë nuk e kategorizon atë, nuk e krahazon me lule të tjera, nuk e gjykon si të bukur ose të shëmtuar. Thjesht e shikon me një habi të pastër. Kjo është mendja e filestarit dhe është mënyra se si shkencëtarët më të mëdhenj kanë bërë zbulimet e tyre më të rëndësishme. Jo duke aplikuar teori ekzistuese, por duke qenë të hapur ndaj mundësisë se gjithçka që mendonin se e dinin mund të ishte e gabuar. Por sa më shumë dim, aq më e vështirë bëhet të ruajmë këtë mendje filestari. Çdo fakt i ri që mësojmë bëhet pjesë e kornizës sonë të kuptuarit, dhe kjo kornizë, ndërsa na ndihmon të kuptojmë botën, gjithashtu na kufizon. Na bën më të vështirë të shohim gjëra që nuk përputhen me modelin. Kjo është arsyeja pse zbulimet revolucionare shpesh vijnë nga njerëz të rinj, nga outsider, nga ata që nuk janë të investuar thellë në paradigmën ekzistuese. Ata ende kanë mendjen e filestarit. Ata ende mund të shohin atë që të tjerët nuk mund. Kur NASA ndaloi eksplorimin lunar, humbi diçka më shumë se thjesht të dhëna shkencore. Humbi mundësinë për të ruajtur mendjen e filestarit. Humbi mundësinë për të befasuar. Sepse befasimi, habi i vërtet shkencor, nuk vjen nga konfirmimi i asaj që tashmë e dim. Vjen nga zbulimi i diçkaje që nuk e prisnin. Dhe hëna, me të gjitha anomalitë e saj, me të gjitha misteret e saj, kishte potencialin për të na befasuar në mënyra që ne nuk mund t'i imagjinonim. Por zgjodhëm të mos e lëmë veten të befasohemi. Le të flasim për diçka që quhet paradoksi i Olbers. Heinrich Olbers, një astronom gjerman i shekullit të 19, bëri një pyetje të thjeshtë. Nëse universi është i pafund dhe i mbushur me yje, pse qielli i natës është i errët? Nëse ka një numër të pafund yjesh në çdo drejtim, atëherë çdo pikë në qiell duhet të jetë ndriçuar nga një yll. Qielli i natës duhet të jetë aq i ndritshëm sa dita. Por nuk është. Pse? Kjo pyetje e thjesht çoi në disa nga zbulimet më të rëndësishme në kozmologji. Na bëri të kuptojmë se universi nuk është i pafund në kohë, se ka një fillim, se po zgjerohet. Paradoksi i Olbers u zgjidh vetëm kur ndryshoi gjithë kuptimi ynë për natyrën e universit. Tani, le të bëjmë një pyetje të ngjashme për hënën. Nëse hëna është thjesht një trup i vdekur shkëmbor, një mbetje nga formimi i sistemit diellor, pse ka aq shumë anomali? Pse ka fusha magnetike që nuk duhej të ekzistonin? Pse ka materiale me veti të pazakonta? Pse ka efekte në astronaut që nuk ishim parashikuar? Ndoshta përgjigjja është e thjeshtë. Kuptimi ynë për hënën është i paplot. Ndoshta hëna nuk është aq e thjeshtë sa menduam. Ndoshta formimi i saj, historia e saj, natyra e saj e brendshme janë më komplekse se sa mund të shpjegojnë teoritë tona aktuale. Dhe nëse kjo është e vërtet, atëherë zgjedhja për të ndaluar eksplorimin nuk ishte thjesht një vendim administrativ. Ishte një mundësi e humbur për të zgjeruar kuptimin ton për universin. Por këtu është gjëja. Mundësitë e humbura nuk janë përgjithmonë të humbura. Koha vazhdon.
Teknologjia përparon. Gjenerata të reja rriten me pyetje të reja. Vetani, 54 vjet pas Apollo 11, jemi në prag të një epoke të re eksplorimi lunar. Jo vetëm NASA, por kompani private, vende të tjera, po planifikojnë të kthehen në hën. Dhe kur të kthehen, kur të fillojnë të eksplorojnë, kur të fillojnë të bëjnë zbulimet e tyre, atëherë ndoshta, në fund, do të marrim përgjigjet që kemi pritur për aq kohë. Por çfarë nëse përgjigjet janë më shqetësuese se pyetjet? Çfarë nëse zbulojmë se hëna, ky objekt që kemi parë çdo natë për të gjithë historinë njerëzore, është më e çuditshme se sa mund të imagjinonim? Çfarë nëse zbulojmë se anomalitë që NASA gjeti në vitet 70 nuk ishin gabime, nuk ishin keqkuptime, por ishin shenja të diçkaje që ne ende nuk e kuptojmë? A do të jemi gati të përballemi me atë të panjohur? Apo do të zgjedhim përsëri të tërhiqemi, të ndalojmë, të mbrojmë veten nga e vërteta? Ekziston një citat i famshëm nga Carl Sagan. Diku, diçka e mahniqme po pret të dihet. Kjo është esenca e shkencës, e eksplorimit, e kuriozitetit njerëzor. Besimi se universi është plot me mrekulli, dhe se puna jon është i zbulojmë ato. Por Sagan gjithashtu tha diçka tjetër, diçka që shpesh harrohet. QOT 78. Kjo do të thotë se akti i të kuptuarit, momenti kur një mister zgjidhet, është një nga përvojat më të thella që mund të kemi. Por çfarë nëse disa mistere nuk janë supozuar të zgjidhen? Çfarë nëse disa pyetje janë më të vlefshme se përgjigjet e tyre? Kjo është ndoshta mësimi më i thellë nga heshtja 50-vjeçare e NASA. Ndonjëherë pyetjet janë më të rëndësishme se përgjigjet. Ndonjëherë akti i të pyeturit, i të hetuarit, i të qenit kurioz, është më i vlefshëm se çdo përgjigje që mund të gjejmë. Sepse pyetjet na mbajnë të ndershëm, na kujtojnë se nuk e dim gjithçka. Na mbajnë të hapur ndaj mundësisë se universi është më i madh, më i çuditshëm, më i mrekullueshëm se sa mund të imagjinojmë. Por ekziston gjithashtu një rrezik në të pyeturit pafund. Rreziku i të qenit aq të fokusuar në atë që nuk e dim, sa harrojmë të vlerësojmë atë që e dim. Ne e dim se hëna ekziston. E dim se është e arritshme. E dim se dimbvjet njerëz kanë ecur në sipërfaqen e saj dhe janë kthyer për të treguar historinë. E dim se kemi mbledhur shkëmbin nga një botë tjetër dhe i kemi sjellë në shtëpi. Këto janë arritje të jashtëzakonshme. Janë dëshmi asaj që njerëzimi mund të arrijë kur vendos të bëjë diçka të pamundur. Dhe pavarësisht nga misteret që mbeten, pavarësisht nga pyetjet e papërgjigjura, pavarësisht nga heshtja 50-vjeçare, këto arritje nuk mund të fshihen. Le të kthehemi te momenti ku filluam. Eugene Cernan, njeriu i fundit që ka ecur në hën, duke qëndruar në sipërfaqen e Taurus Litro, duke shikuar mbrapa në tokën që varet në qiellin e zi. Ai tha se po largohej me paqe dhe shpresë për të gjithë njerëzimin, por shtoi gjithashtu se sfida e Amerikës së nesërme ka përcaktuar fatin e njeriut të nesërm. Çfarë donte të thoshte? Ndoshta donte të thoshte këtë, se mënyra se si zgjedin të përballemi me të panjohurën, mënyra se si zgjedin të reagojmë ndaj asaj që nuk e kuptojmë, do të përcaktojë se çfarë lloj specie do të bëhemi. A do të jemi një specie që tërhiqet nga frika, që vendos kufi për veten, që zgjedh sigurinë e ignorancës mbi rrezikun e zbulimit, apo do të jemi një specie që përqafon të panjohurën, që vazhdon të hetojë edhe kur përgjigjet janë shqetësuese, që beson se e vërteta, pavarësisht sa e vështirë, është gjithmonë më e mirë se gënjeshtra e rehatshme? Kjo është zgjedhja që përballemi tani. Jo vetëm si NASA, jo vetëm si Amerika, por si specie. Sepse hëna nuk është vetëm një destinacion. Është një simbol. Një simbol i asaj që mund të arrijmë kur zgjedhim të shkojmë përtej kufive të njohur. Dhe heshtja 50-vjeçare nuk është vetëm një mister historik. Është një pyetje për të ardhmen. Një pyetje për atë se çfarë lloj specie dëshirojmë të jemi. Ekziston një koncept në fizikën kuantike që quhet _QUOTE_79_. Kjo thot se ekzistojnë çifte vetish që nuk mund të maten njëkohësisht me precizion të plot. Sa më saktë mat pozicionin e një grimce, aq më pak e di për shpejtësinë e saj. Sa më saktë mat shpejtësinë, aq më pak e di për pozicionin. Kjo nuk është një kufizim i instrumenteve tona,
është një veti themelore e realitetit. Universi, në nivelin më themelor, është i pasigurt. Dhe kjo pasiguri nuk është një defekt, është një tipar. Është ajo që e bën universin dinamik, të hapur, plot me mundësi. Ndoshta e njëjta gjë është e vërtet për njohurinë njerëzore. Ndoshta ekzistojnë gjëra që nuk mund t'i dimë dhe t'i kontrollojmë njëkohësisht. Ndoshta sa më shumë përpiqemi të kontrollojmë narrativën, të menaxhojmë informacionin, të mbrojmë veten nga e panjohura, aq më pak e kuptojmë në të vërtetë. Dhe ndoshta mënyra e vetme për të kuptuar vërtet është të lëmë shkuar kontrollin, të pranojmë pasigurinë, të përqafojmë misterin. Kjo nuk do të thotë të besojmë çdo teori konspirative. Nuk do të thotë të pranojmë çdo pretendim të pazakont pa prova. Do të thotë të jemi të hapur ndaj mundësisë se ka gjëra që ne nuk i dimë, se ka pyetje që nuk kemi bërë, se ka mistere që nuk kemi hetuar. Do të thotë të jemi të ndershëm për kufitë e njohurive tona, dhe do të thotë të jemi të gatshëm të vazhdojmë të hetojmë, edhe kur përgjigjet janë të vështira, edhe kur e vërteta është shqetësuese, edhe kur udhtimi na çon në vende që nuk i kemi imagjinuar. Në vitin 1961, kur John F. Kennedy qëndroi para Kongresit dhe deklaroi se Amerika do të shkonte në hën, ai nuk e dinte nëse ishte e mundur. Askush nuk e dinte. Teknologjia nuk ekzistonte. Njohurit nuk ishin atje. Por ai bëri një zgjedhje. Zgjodhi të besojë se ishte e mundur. Zgjodhi të investoj burimet, energjinë, vullnetin e një kombi në këtë objektiv të pamundur. Dhe brenda 8 vitesh ishte bërë. Dimbiet njerëz ecën në hën. Kjo është fuqia e zgjedhjes, fuqia e vullnetit, fuqia e besimit se mund të arrijmë atë që duket e pamundur. Por tani, 54 vjet më vonë, jemi bërë një zgjedhje të ndryshme. Kemi zgjedhur të mos shkojmë. Kemi zgjedhur të qëndrojmë në shtëpi, të qëndrojmë të sigurt, të qëndrojmë brenda kufive të njohur. Dhe kjo zgjedhje, edhe pse mund të ketë pasur arsyet e saj, ka patur një kosto. Kostoja e ëndrave të parealizuara. Kostoja e pyetjeve të papyetura. Kostoja e një gjenerat që u rrit duke parë hënën dhe duke ditur se dikur shkuam atje, por duke mos kuptuar kur pse ndaluam. Por ndoshta nuk është shumë vonë. Ndoshta ende mund të zgjedhim ndryshe. Ndoshta ende mund të vendosim të ktehemi, të hetojmë, të zbulojmë. Jo sepse është e lehtë, jo sepse është e sigurt, por sepse është e vërtetë, sepse pyetjet meritojnë përgjigje, sepse misteret meritojnë hetim, sepse e panjohura, pavarësisht sa e frikshme, është gjithmonë më e vlefshme se ignoranca e zgjedhur. Dhe kjo na sjell te pyetja përfundimtare. Jo, pse NASA ndaloi të gjitha fluturimet në hën, por çfarë do të bëjmë tani? A do të vazhdojmë të pranojmë heshtjen, të pranojmë shpjegimet e pjeshme, të pranojmë ignorancën e zgjedhur, apo do të kërkojmë përgjigje, do të kërkojmë transparencë, do të kërkojmë të vërtetën? Sepse në fund, e vërteta nuk është diçka që na jepet, është diçka që duhet ta kërkojmë. Dhe nëse nuk e kërkojmë, nëse nuk insistojmë për të, atëherë nuk kemi të drejtë të ankohemi kur nuk e marrim. Hëna ende është atje. Çdo natë ngrihet në qiell, e heshtur, e largët, e mbushur me mistere. Dhe çdo natë na kujton se dikur shkuam atje. Dikur guxuam të ndrojmë të pamundur. Dikur zgjodëm të shkojmë për te i kufive të njohur. Pyetja është, a do ta bëjmë përsëri? Apo do të vazhdojmë të shikojmë nga distanca, duke u pyetur çfarë mund të kishte qenë, duke u pyetur çfarë ende mund të jetë, duke u pyetur pse ndaluam? Përgjigja, si gjithmonë, varet nga ne. Varet nga zgjedhjet që bëjmë, varet nga pyetjet që bëjmë, varet nga e vërteta që kërkojmë. Dhe ndoshta, vetëm ndoshta, e vërteta që ata nuk duan ta dëgjojmë, nuk është se ka diçka të frikshme në hën. E vërteta është se ka diçka të frikshme në ne. Frika e të panjohurës, frika e të qenit të gabuar, frika e zbulimit se universi është më i madh, më i çuditshëm, më i pakuptueshëm se sa mund të përballojmë. Por frika, në fund, është vetëm një zgjedhje. Dhe ne mund të zgjedhim ndryshe. Mund të zgjedhim kuriozitetin mbi frikën, mund të zgjedhim zbulimin mbi sigurinë, mund të zgjedhim të vërtetën mbi rehatin. Dhe kur të bëjmë atë zgjedhje, kur të vendosim të kthehemi në hën, jo vetëm fizikisht, por metaforikisht,
Kur të vendosim të përqafojmë të panjohurën në vend që ta friksohemi, atëherë ndoshta, në fund, do të gjejmë atë që kemi kërkuar gjithë kohën. Jo përgjigje, por pyetje më të mira. Sepse në fund, pyetjet janë ajo që na bën njerëz. Pyetjet janë ajo që na shtyn përpara. Pyetjet janë ajo që na mbajnë gjallë. Dhe hëna, me të gjitha misteret e saj, me të gjithë heshtien e saj 50 vjeçare, me të gjithë të vërtetën e saj të fshehur, është pyetja më e madhe